الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تيما رادس نليبرنا الأدب المفرد باب تحريك الرأس وعض الشفتين عند التعجب. تيما وتوتوري الله مشروف لفيزيا كوكس dhe kafshimi buzëve në rastet e çudis, pra kur përjeton dhe çuditesh për diçka. Se sjell autori, Allah më shëroft një çështje të tillë, cila është dobia që të dim rreth këtij veprimi. Dobia është se ky libër ka të bëjë me edukatën islame. Dhe lindi nevoja që muslimani të njohë çdo fjalë, të njohë çdo veprim me qëllim që të di se është prej edukatës islame apo jo. Dhe shohim si çdo të vëmërenë në hadithet se një veprim i tillë nuk përbën problem kur njeriu lëviz fokën apo kafshon dhe buzët e tij për të shprehur çudin për atë që pa apo për atë që dëgjoj. Pra nuk është nga zakonet e këqija apo veprimet e pahishme, por është diçka natyrshme që i ndodh njeriu dhe që lejohet. Dhe për më tepër sjell autori hadithin nga Ebul Alia nga tabiinët dhe ndër tabinët më të shquar, Allahu më shiroft, për diturin i badetin e ti. Thotë se kam pyetur Abdullah ibn Samit, dhe ai më ka thënë se unë kam pyetur të dashurin tim Ebu Dherrin, radiallahu ta'ala anhu, i cili më ka thënë se shkova një herë të profeti alayhi salatu wassalam, nëse i dërgova profetit alayhis salam, pra i solla profetit alayhis salam ujin e abdesit, dhe ai lëvizi kokën e tij dhe kafshoi buzët e tij. Thash, Ebu Dherri thot, o i dërguari i Allahut, për nënën dhe babain tim, a mos e kam lënduar? Për nënën dhe babain tim, tu nuk është betim, por është thjesht për të shprehur një formë, një shprehje me të cilën ti tregon respektin dhe nderimin ndaj dikujt. Pra kur pa sahabi profetin alayhis salam që bëri atë lëvizje të kokrës dhe kafshoi buzët, pra në formë çudie, mendoi se bëri një veprim që e lëndoi me këtë gjë profetin alayhis salam. Dhe kjo tregon kujdesin e sahabëve në respektin për kujdesin dhe nderimin e profetit alayhis salatu wassalam. Ai profeti alayhis salatu wassalam tha: "Jo, la, walakinaka tudriku umara aw a'immatan yu'akhiruna as-salata li waqtiha." Jo, nuk më të lënduar, por ti do të arrish një kohë në të cilën priesit apo imamët do të avënojnë namazin nga koha e ti. Do të avënojnë namazin nga koha e ti. Thotë e Budherri, qëfar më urdëron o i dërguar i Allahut, pra nëse arrijë të kohë, për të cilën më parimërove, qëfar qëndrimi duhet mbaj, si duhet të reagoj, si duhet të cilja ime? Profeti Ali Salatu Selam tha, salli salate li wakti ha, fe i në drarte ma hum, fe salli, wa la të kulenne, salitu, fe la u salli. Fa ti fale namazin në kohën e ti, dhe nëse shkon në gjami, pra, tla në gjami, dhe i gjenë, duru falu, falu edhe ti bashkë me ta, dhe mos thuaj nuk falem sepse u fala më parë.
Ky është hadithi. Së pari, në këtë hadith, në këtë përcjellje që ka sjell autori, tregohet se ai i cili luajti kokën dhe ka fshirë buzët është profeti alayhi salatu wassalam. Por, thot Sheikh Albani, Allahu mëshiroft, se në përcjelljen e Imam Muslimit, ku hadithi vjen dhe më i plot, tregohet se ai i cili lëvizi kokën dhe kafshoi buzët e tij është Abdullah bin Samit, që përcjell nga Abu Dharri radhiyallahu ta'ala anhu. Kjo është thot më përcjellja që e vlerëson dhe Sheikh Albani, Allahu mëshiroft, si më të mirën për të bazuar në të. Për të bazuar në të. Dhe ndër të tjera nga ky hadith, nga ajo që kuptojmë është se Abu Dharri thot i solla profetit alayhi salatu wasalam ujin e abdesit. Dhe kjo tregon shërbimin që sahabët i bënin profetit alayhi salatu wasalam. Dhe muslimanët duhet të dinë, të nderojnë, të respektojnë prijesit e tyre. Njerëzit me vlera që ata kanë, për të cilëve përfitojnë. Jo vetëm kaq, por edhe t'i mësojnë fëmijët e tyre me këtë gjë. T'i mësojnë fëmijët e tyre që t'i respektojnë, t'i nderojnë të diturit, dietarët, besimtarët e devotshëm, ata të cilët janë të përkushtuar në shërbimin ndaj fesë. Sepse kjo është për edukatës islame dhe është vlerësim dhe kontribut që ti jep në fenë Allahut duke i shërbyer dhe duke i nderuar e respektuar njerëz të tillë. A nuk i shohim se si pa besimtarët i vlerësojnë, i madhërojnë disa njerëz për i tyre, për të cilëve kanë përfituar, apo i duan, kanë simpati dhe kanë fanatizëm ndaj tyre. Ndërkohë që ne muslimanët jemi më primar për të edukat, për të moral. Sepse nëse ne vlerësojmë, vlerësojmë njerëzit që me të vërtet kanë vlera. Kanë imanin e tyre të kallahu, kanë devotshmërinë e tyre, kanë diturinë e tyre, kanë në shërbimin ndaj fesë. Dhe thot profeti alayhi salatu wasalam e paraemëron Abu Dharrin radhiyallahu ta'ala anhu për një kohë që ai do ta mund ta arrijë. Cila është ajo kohë? Ajo kohë si vjen në Sahihun Imam Muslimi të shkoa e i djalit të Muawijes, Yazid bin Muawije bin Abi Sufyan. Bin Abi Sufyan, ku një nga vartësit e tij Ibn Ziyad, që ishte vartës në Irak, e vëndonte namazin nga koha e ti. Kuptimi e vëndonte, jo se lind e falte pasi kishte dalë koha. Por, nuk e falte në kohën më të mirë për të falur atë namaz parës. E vëndonte. Dhe Ibn Ziyad është nga ata të cilët vranë edhe të dashurin e profetit alayhi salatu wassalam, nipin e tij të shtrenjtë, Husein ibn Ali. Husein ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhuma. Ai ka qenë njëri që ka bërë krim të rënd. Edhe ai vet u vra. Dhe e vënonte namazin. Profeti alayhi salatu wassalam dha orientim dhe dha udhëzim. Dhe kjo udhëzim është shumë i dobishëm, sepse tha, fale ti vetë namazin në shtëpi në kohën e ti. Por, gjithashtu shko edhe në xhami, kur ata të fali namazin. Unë për e shpjegoj me kuptim, jo fjalë për fjalë, por me kuptimin e asaj që kanë thënë dietarët rreth fjalës së profetit alayhi salatu wassalam në këtë hadith. Dhe pra, falu në shtëpi në kohën e ti namazin, por edhe shko në xhami dhe falu me xhamat. Dhe ky namaz i dytë në xhami është nafile për ty. Farz është ai i pari që falet.
Për shembull namazin e ikindis e vono deri para akşamit, pak para akşamit. Dhe siç e dim, namazi ikindis ka dy kohë. Kohën e tij, që është deri në zverdjen e diellit, dhe kohën që janë momentet apo një pjesë kohore e fundit para perëndimit të diellit, dhe kjo është koha atyre që janë personave me arsye, pra që nuk arritën ta falin ikindin më herët për të apo atë arsye. E falin në atë kohë. Pra nëse i ndodhte muslimanëve në atë kohë një gjë e tillë, atëherë profeti alayhis salam tha ta falin namazin në kohën e tij, në shtëpitë e tyre, por prapë të vinë në xhami se për të ruajtur unitetin. Dhe të mos dhe për të vinë në xhami dhe të gjithë duke u falur, të mos thotë unë po falem, nuk po falem sepse u fala. Nëse janë falur, e mbaron, nëse mbaron namazin çështje tjetër, mos u fal. Por duhet vish në xhami. Dhe nëse vonohesh, vjen vonë dhe i gjenë që janë falur, mbaroj çështje. Por nëse i gjenë që janë duke u falur, hyr në namaz me ta, se për të ruajtur unitetin. Pra shini sa i rëndësishëm është uniteti midis muslimanëve. Dhe pa bashkim vëllezër nuk ecën përpara. Pa unitet nuk ecën përpara. Dhe kur flasim unitet, unitet të vërtet, që buron nga zemrat e pastra, që ndërtohet mbi akiden e pastër, mbi pasimin e sunetit të profetit alayhi salatu wassalam. Ky është uniteti i vërtet. Ama unitet në aparencë dhe zemra të përçara, apo bashkim në aparencë dhe si e beson Allahu njëri se beson tjetri, ky nuk është unitet i suksesshëm. Do të vinë një pikë, do të vinë një moment dhe do të dështojë, siç tregon historia për këtë gjë. Pra, ajo që ka lidhje me hadithin është lëvizja kokës dhe kafshimi i buzëve. Por themi kafshimi, kafshimi i lehtë që bën personi, mund të ketë ndodhur çdo kujt. Apo mund të kemi i parë një jetën tonë persona që e bën të veprim. Pra, nuk është nga ato veprime që përçmohen. Apo konsideron si të pahishme. Në jo, diçka është natyrshme, kjo lloj shprehje tek njeriu kur sheh apo ballafaqohet me diçka që e çudit atë. Tema radhës sot bab darbu rajuli yadahu ala fakhidhihi inda ta'ajjubi aw shay. Tema thot goditja e njeriu me dorë kofshën e tij kur çuditet apo diçka tjetër prej trupit. Apo pjesë tjetër, gjymtyr tjetër të trupit. Pra do t'na tregojnë edhe ky veprim, a lejohet apo jo? A lejohet apo jo? Dhe sjell autori Allahu mëshiroftë nga Ali ibn Hussein. Ali ibn Hussein nga Hussein ibn Ali, i cili përcjell nga Aliu radiallahu ta'ala anhu. Pra këtu kemi zinxhir familjes së profetit alayhi salatu wassalam që përcjellin nga njëri tjetri. Nga Ali ibn Hussein, Aliu djali Husseinit që përmenda që e vrau ibn Ziyadi, përcjell nga babai i tij që është Hussein ibn Ali. Dhe Husseini përcjell nga babai i tij që është Ali ibn Abi Talib. Pra këtu kemi një zinxhir me persona të nderuar, antar të familjes së të nderuarit profetit alayhi salatu wassalam. Dhe ne lutim Allahun azza wa jalla që të na shtojë dashurinë për profetin alayhi salatu wassalam dhe për familjen e tij. Dhe jo të jemi si ata të cilët të shtyrë nga dashuria kalojnë në ekstremizëm, duke i dhënë antarëve të familjes së profetit alayhi salam, si që ndryshe ahlul bejt, cilësi hyjnore, duke kaluar në adhurimin e Husseinit, siç bëjnë Rafidat, Shiat, apo Bektashin që i kemi këtu, apo në adhurimin e Aliut, radiallahu ta'ala anhu, duke konsideruar atë edhe si Zot disa prej tyre, grupacione të tyre,
e duke shpikur besime, propaganda e dogma të gabuara rreth familjes së profetit alayhis salam. Por ne duam çdo besimtar nga familja e profetit alayhis salam dhe lutim Allahun azza wa jall që të afrohemi tek ai me anë të dashurisë që kemi për besimtarët e familjes së profetit alayhis salam. Thotë se një herë i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam erdhi tek ata natën, erdhi tek vajza e tij Fatimia natën që ishte bashortja e Aliut radiallahu ta'ala anhu, edhe tha: ala tusallun, a nuk po faleni? Pra për çfarë namazi? Tha: për namazin e natës. Thot Aliu radiallahu ta'ala anhu: o i dërguari Allahut, vetët tona janë tek Allahu, pra janë në dorë të Allahut. Nëse ai dëshiron, na zgjon, na ngren nga gjumi për t'u falur. Profeti alayhi salatu wassalam u thye për t'u larguar, pa thënë asgjë, por Aliu radiallahu ta'ala e dëgjoi profetin alayhi salam duke u larguar të lexonte ajetin kuranor: wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Dhe njeriu është shumë debatues. Është shumë debatues. Pra, ndonjëherë e refuzon diçka me anë të debatit, të tepërt, të padobishëm. Sepse jo çdo debat është i mirë dhe jo çdo debat është i keq. Ka debate, diskutime, dialoge, të cilat synojnë arritjen, gjetjen e të vërtetës, në nxjerrjen e pak të saj dhe triumfin e saj. Ky është debat, dialog i lavdëruar. Dhe ka debatet e cilat janë shtërp, apo synohet me to mbulimi të vërtetës. Ky është debat i keq dhe i ndaluar. Në këtë ditë, së pari, kuptojmë rolin e prindit musliman në familje. Profeti alayhis salatu wassalam erdhi tek vajza e tij Fatimia radiallahu ta'ala anha në orët e natës, dhe e gjeti atë dhe bashortin e saj Aliun radiallahu ta'ala anhuma në gjumë, dhe i tha: nuk po faleni? Pra i nxiti për veprat mira, gjë që tregon se prindi musliman në familje duhet jetë nxitës në vepra të mira. Jo vetëm ti urdhëroj familjarët e ti për vepra adhurime që janë obligim, por edhe për vepra që janë nafile, me qëllim që ata të mësohen me adhurimin dhe me dashurin për adhurimin të bëtë zakon. Dhe kjo duke gjetur mënyrën më të mirë, do njëherë do dhe kohë. E rëndësishme është që ti je në rrugën e këshillimit dhe suksesi vjen prej Allahut Azza wa Jalla. Dhe kur profeti alayhi salatu wasalam shkoi dhe i gjeti ata në gjumë, ju drejtua me fjalë të mirë, të butë. Dhe jo me një urdhër të prerë, sepse nuk bëhej fjalë për farze, që janë obligim, por bëhej fjalë për një vepër të mirë që është vullnetare, nafile. Prandaj i tha, nuk i tha çohuni dhe faluni, por a nuk po faleni? Pra është më e mirë për ju që të faleni sesa të vazhdoni të jeni në gjumë. Aliu radiallahu ta'ala anhu tha: vete tona janë tek Allahu, pra janë në dorë të Allahut. Nëse ai dëshiron, na ngren neve. Këtu nuk kemi të bëjmë me justifikim, me kaderin në lënjen e një vepre. Pra, ose thënë ndryshe, nuk kemi të bëjmë një justifikim të gabuar me kaderin, me paracaktimin e Allahut. Sepse e parë punës, tu nuk po bëhet fjalë për një vepër që është obligim si sa, po bëhet fjalë për një vepër që është nafile. E para. E dyta, Aliu radiallahu ta'ala anhu u justifikua me kaderin për shkakun e mos ngritjes dhe jo për të shprehur mos dëshirën e tij për t'u falur.
ka dallim. U justifikua për shkakun të mos ngritjes, ndoshta mund të pasur edhe arsye që s'është ngritur, lodhja e madhe apo diçka tjetër. Dhe jo se nuk dëshironte të falë. Ndryshe nga ata të cilët justifikohen me kaderin në lëndjen e obligimeve, apo akoma dhe më keq në lëndjen e islamit, thotë nëse do Zoti, do bëhë musliman, edhe vazhdon në kufrin e tij. Ti e urdhëruar nga Allah të bësh musliman. Apo i tjetri i cili bën gjunafe, dhe thotë me kaderin e Allah të bërë. Si që jep Umëri, radiallahu ta'ala anhu, vendimin për një hajdut që t'i prihej dora për shkak të vjedhjes që bëri në kohën e ti. Dhe i tha, o kryetari besimtarve, unë vodha me kaderin e Allahut. Umëri, radiallahu ta'ala anhu, i tha, edhe në dorën me kaderin e Allahut ta presim. Pra edhe në dorën me kaderin e Allahut ta presim. E rëndësishme, profeti alayhi salatu wassalam gjithashtu kjo pjesë e këtij hadithi tregon se Aliu radhiyallahu ta'ala anhu nuk gaboi në paraqitjen e justifikimit të tij. Ku e kuptojmë këtë? Sepse profeti alayhi salam kur Aliu radhiyallahu ta'ala anhu tha të fjalë që vetë tona janë në dorë të Allahut, nëse do na ngrit, nuk e kritikoi, nuk e qortoi. Po të ishte gabim, profeti alayhis salam nuk të heshte, sepse profeti alayhis salam nuk heshte ndaj gabimeve. Ndaj atyre gabimeve që i dëgjonte apo i shikonte, nuk heshte. Sepse kishte detyrën e mësuesit, këshilluesit, përgëzuesit, kritikuesit, qortuesit e tjerë. Por heshti. Dhe heshtja është një formë përgjigje, është një mënyrë përgjigje. Dhe përmendi ajetin kuranor, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Dhe njeriu është shumë debatues apo dialogues. Pra, në këtë hadith, ndër të tjera, kuptojmë edhe vlerën e Aliut radhiyallahu ta'ala anhu dhe pastërtinë e zemrës së tij. Ku del në pak? Kjo del në pak sepse ai i cili na tregoi në vërtetë ngjarje është vetë personajin ngjarjes, Aliu, radiallahu ta'ala anhu. Dhe kjo ngjarje nuk duket në favor të Aliut, radiallahu ta'ala anhu. Apo jo? Por, Aliu, radiallahu ta'ala anhu, i dha për parësi urtësive, dobive, diturisë që përmban kjo ndodhime, profetin a.s. ndaj egos së ti. Nuk e fshehu. Pra shini sa zemrat pasra, kishin sahabët, e profetit alayhi salatu wassalam. Gjithashtu ndër dobitë e tjera është se njeriu nga natyra e tij e mbron vetën. Edhe nëse ka gabim ose edhe nëse nuk është në të drejtën. Prandaj njeriu duhet të merret me veten e tij nëse ka të sëmundje, të vës që e refuzon të vërtetën kur ajo është kundra tij, apo e refuzon këshillën që i bëjnë të tjerët për të mbrojtur egon e ti, duhet akuroj zemrën. Thotë Allah subhanu ta'ala, ja e juhe ledhina amanu kunu kawamine lillahi shuhada e bilqis. Kunu kawamine bilqis të shuhada e lillahi, walau ala enfusikum, awil walideni, wal akrabin. O besimtarë, bëni zbatues të përpirt të drejtësis. Bëhuni zbatues të përpirt të drejtësis. Duke dëshmuar në emër të Allahut, edhe nëse ajo e drejt, e vërtet është kundra vetëve tuaja, apo prindërve tuaj, apo të afërmve tuaj. Kujt do t'i japësh përparësi të drejtës. Kjo është edukata hyjnore me të cilën na edukon Allahu, edhe i dërguar i ti, alihi salatu salam. Gjithashtu ndërdobin që përmeni djetarë në këta ditër se lejohet që njeriu të flasë diçka me vetën e ti në lidhje me një tjetër. Ku e përfitojmë të nga pjesa ditë ku Aliu radiallahu ta'ala anhu thotë se profeti alihi salam u largua dhe duke u larguar lexoi jetin kuranor që njeriu është tepër debatuesi.
Tu në raset veçanta. Në raset të veçanta dhe kur ka një arsye dhe jo që për disa që bëhet si sëmundje. Është ky kuptimi, ëh? Që kudo që ecin, kudo sa herë që dalin apo çdo herë që ishin në rrugë, flasin me veten e tyre për shkak të një sëmundje psikologjike që mund të kenë. Nuk po flasim për raste të tilla. Por kur ndodhin raste që e çuditin njeriu dhe përmend një fjali me veten e tij, dhe jo që lejohet, dhe nuk konsiderohet mbarësi. Hadithi i radhës nga Abu Huraira, nga Ebi Razin, dhe ky person nga Abu Huraira se ka thënë se Abu Huraira se ka parë Abu Hurairën të rodas me dorë ballin e tij. Të rodas me dorë ballin e tij dhe të thotë: "O banor të Irakut, a pretendoni se unë gënjej për të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam?" Pra me të vërtetë besoni diçka të tillë? A me të vërtetë pretendoni diçka të tillë? A vërtet mendoni se për ju do të jetë lehtësia, ndërsa për mua do të jetë gjunahu? Pra, nëse unë gënjej për të dërguarin e Allahut, marr gjunafin, ndërsa ju jeni të shpëtuar, a me të vërtetë mendoni se unë do t'ja lejoj vetes diçka të tillë? Pra që ta ngarkoj veten time me gjunahe për t'ju thënë çfarë ju pëlqen juve apo të kemi pëlqen juve? Jo. Dëshmoj se kam dëgjuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam të thotë: "Idha qata'a shissu na'li ahadikum fala yamshi fi na'lihi al-ukhra hatta yusliha." Nëse dikujt i kërputet ripi sandales së tij, të mos ecë vetëm me njërën për tyre, deri sa ta rregulloj edhe tjetrën. Së pari, banorët e Irakut, një pjesë e tyre, akuzuan Abu Hurairën, radiallahu ta'ala anhu, se përcilte hadithet pa vërteta, nga i dërguari Allah, sallallahu alaihi wasallam. Nërën pra që ne e njohim kush është Abu Huraira, dhe sakrificën e tij të madhe për të mësuar hadithet e profetit alayhi salatu wasallam, është njeriu që ka transmetuar pjesën më të madhe të sunetit të profetit alayhi salatu wasallam. Pra shihni çfarë shërbimi të madh i ka për fesë. Sa herë dëgjojmë ne transmeton Abu Huraira se profeti alayhi salatu wasallam ka thënë: "Allahu akbar." Hadithet ka përcjellë Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Dhe ju drejtua banorëve të Irakut duke i kritikuar: "A me të vërtet po më akuzoni mua se po gënjej? A me të vërtet mendoni se unë do ta ngarkoj veten time me gjunahe për t'ju ardhur, për t'ju thënë juve atë që ju pëlqen juve?" Ndërkohë që dëshmoj, tha, se kam dëgjuar të dërguarin e Allahut dhe përmend sallallahu alaihi wasallam dhe përmendi hadithin. Cili është hadithi? Se nëse dikujt nga ju i kërputet ripi sandales së tij, dhe fjala që përdorni tu për ripin e sandales është për ato modele ku një apo dy gishta janë veç nga pjesa tjetër e gishtave. Pra janë si një rrip si unaz, ku futet një gisht apo dy gishta dhe veç pjesa tjetër e gishtave. Pra edhe nëse kërputet ky rrip, nuk duhet të ecë derisa ta rregulloj atë. Pra nuk lejohet, dhe nuk është për edukatës islam, disa dietarë bëjnë papëlqyer të gjë, është me kru, thonë, që të ecësh njërën këmbë në këpucë apo në sandalet e tjetra zbatë. Pse? Sepse nuk është prej drejtësisë që duhet të mbash me trupin tënd. Pra shini sa e bukur është edukata islame. Sa thellë është. Sa gjithë përfshirëse është. Shini sa bukur është të jesh musliman. Sa bukur jeton, sa mirë jeton, sa këndshëm jeton. Në çdo hap të jetës tënde je në adhurim të Allahut. Prandaj lutim Allahun Azza wa Jall që të na bëj të jetojmë si musliman, të vdesim si musliman dhe të na ringjallë si musliman.
Pra në këtë hadith, profeti a.s. na mëson ne që njeriu nuk duhet të hyjë në hartë trupit e tij qoftë edhe në këtë mënyrë. Se, sepse këmba që është zbatur, lëndohet, mund të lëndohet nga nxehtësia e tokës, apo nga ftohtësia e saj, apo nga gjembat dhe çfarë ndodhet në të që e lëndon këmbën e njeriu. Në këtë mënyrë ke hyrë në hartë njerëz këmbë nga tjetra. Por, rregulloje dhe pastaj ecë. Kjo në rastin kur ke mundësi ta bësh diçka të tillë. Ky është edhe hadithi i fundit i temës. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala, i fali gabimet tona, i pranoj ibadetet tona. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.